Me urdhër të ëngjëll Agaçit, policia dhe prokuroria e Fierit dhe ajo e Ardiveliut e Olsian Çelës në Tiranë po shërbejnë si lavatriçe për të zhdukur provat dhe për të pastruar gjurmët e thasve të drogës që u kapën në makinën e kryebashkiake së Roskovecit Majlinda Bufi, transportuar nga shoferi e nipi i saj Arbër Bufi me 4 buf të tjerë. Nisur prej faktit se familja Bufi e kryebashkiakes dhe nipave të saj kanë llogari bankare, pasuri të palueshme të çdo funksioni e bizneset të shumta me vlerë totale afro 5 milionë euro, zyra e krimit ekonomiko-financiare antitrafikut strukture varur nga DEA, kanë kërkuar të jetohet pasuria e kryebashkiakes Bufi dhe nipit të saj të kapur me drogë në makinën e kryetares, por një fuqi mbi ligjin e drejtësinë, pasi ka urdhëruar manipulimin dhe zhdukjen e provave të kapjes në flagrancë të drogës, ka anashkaluar dhe bllokuar procedurën ligjore në raste të tilla flagrante, duke mos lejuar të bëhet pjesë e hetimit verifikimi pasurori Majlinda Bufit dhe nipit e vartësit të saj shofer zyrtar. Sipas informacionit nga prokuroria e Fierit, indicia për të nisur procedim verifikimi pasuror ndaj Majlinda Bufit e nipit të saj është e plot dhe ligjore, por nuk u lejua të bëhej me urdhër nga lart, me alibin se pasuria e kryebashkiakes është verifikuar çdo vit nga ILDKP. Por a e din prokuroria dhe SPAK se çfarë pasurie dhe burimesh financiare ka deklaruar kryebashkiakja Majlinda Bufi, qysh nga data 10 tetor 2013, kur është bërë deputete e deri sot, referuar indeksit personal numër 11312, datë 10/10/2013 të ILDKP-s, rezulton se kryebashkiakja e Roskovecit Majlinda Daud Bufi Sinani ka deklaruar 468 milion lek të vjetra dhe 416.000 euro ose 792.000 euro në total si të ardhura nga puna emigrante, të cilat i ka konvertuar në pasuri të paluajtshme. Mirpo ky deklarim rezulton mashtrimi bër nga Majlinda Bufi e i fshehur dhe paraqitur si i sakt nga shefat e ILDKP-s, mbasi sipas vetë deklarimit në formularin e dekriminalizimit numër unik 2536 datë 11/5/2019 në KQZ, rezulton se kryetaria e bashkisë Roskovec Majlinda Daud Bufi Sinani nuk ka qenë as një ditë emigrante. Këtë e provojnë dhe faktet shkresore të institucioneve shtetërore ku ajo ka punuar në Shqipëri qysh prej vitit 95 kur ka përfunduar studimet e larta për inxhinieri ndërtimi. Majlinda Bufi është lindur më 25/5/1972 në Roskovec Fier. Në muajin gusht 1995, 23 vjeçë, ka mbaruar studimet me kohë të plot në degën inxhinieri ndërtimi Tiranë. Në vitet 95-96 ka punuar përgjegjëse shërbimesh në ndërmarrjen komunale Fier. Në vitet 97-2008 ka punuar drejtore shërbimesh dhe urbanistikës në Bashkinë Roskovec. Në vitet 2008-2011 ka punuar drejtore shërbimesh dhe urbanistikës në Bashkinë Ballsh. Në vitet 2012-2013 ka punuar administratore në firmën private Megal Center SHPK. Nga muaji shtator 2013 deri në muajin korrik 2015 ka qenë deputete e Partisë Socialiste. Nga muaji korrik 2015 deri sot është kryetare e Bashkisë Roskovec. Një pyetje për kryeprokurorin Olsian Çela, bashkëfshatarin dhe mikun e kryebashkiakes së Roskovecit. A duhet hetuar mashtrimi i Majlinda Bufit në vlerën 792.000 euro, sikur gjoja i ka siguruar nga puna në emigracion, kur ajo nuk ka qenë asnjë ditë emigrante, e deklaron vetë në ILDKP se nga këto 792.000 euro gjoja të siguruara nga puna në emigracion, ka nisur shtimi pasuror familjar me biznese, fajde, shitblerje, qira pronash në 7 zona të Shqipërisë që sipas rivlerësimit të vitit 2019 kapin vlerën 5.6 milion euro. Po sipas CV-së së saj, rezulton se kryebashkiakja Majlinda Bufi nuk ka qenë asnjë ditë në emigracion. Logjikisht, prokuroria dhe SPAK e kuptojnë se këto 792.000 euro fillestare nuk janë siguruar nga kursimet e pagës. Mund të bëhet llogaria krahasuese e jetesës së luksit e pagave që ka marrë në shtet si drejtuese në zyrat urbanistike, tokave dhe tenderve prej 23 vitesh, nga këto 5 vite në bashkinë në mburojën e ëngjëll Agaçit. Kaq për sot. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.